Të nderuar teleshikues, ju ngjat jeta. Në kuadër të intervistës speciale VIP, sot në studio kemi të ftuar mysafirin e veçantë që vjen nga Prishtina. Kemi shefin ekzekutiv të afro 2400 punëtorëve të Postës dhe Telekomit të Kosovës, zotërin Akron Mustafa. Zotë Mustafa, mirë se ardhë në Ferizaj dhe në televizionin tema. Faleminderit, mirë se gjeta. Para sa muesh, kur erdhët në krye të Postës dhe Telekomit të Kosovës, paralajmërua se do të nisin një fushatë agresive të PR-it dhe marketingut për produktet dhe shërbimet që ofron kompania e parë e telefonisë mobile në Kosovën e pas luftës. A është edhe vizita juaj që po i bëni sot Ferizajt në këtë funksion? Faleminderit Zotar. Po, qysh në ditë e para, kam në intervistat e para, kujtoj kam paralajmëruar që do të jemi më agresiv në treg sesa që PTK-ja ka qenë kote më hershme. Kur e them këtë, kam parasysh disa procese në cilat ka kalu PTK-ja në këto 2-3 vitet e fundit, në veçanti i referohen dy proceseve dështuara të privatizimit, të cilat proceset edhe pse dështuan, po ajo periudha gjatë kalimit në këtë proces, në asnjë ndërmarrje nuk është periudha më e lehtë, është periudha jashtëzakonisht e vështirë, në veçanti për stafin i cili është aty, për shkak se rritë dështohet pasiguria në mesin e tyre, ku gjithse cili pri tyre fillon të mendoj se ku është e ardhmja e ti, apo e asaj, brenda për brenda kompanisë, apo me fjallë tjera se qka do të ndodhë, me gjithë ata punëtorë, gjithse cili individualisht për të ardhmën e tyre, të mardhanjeve të kontraktuale të punësime cilë ati kanë me... Kjo pasaj ndikon edhe në motivin e tyre, në efikasitetin? Normalisht që kjo ndikon edhe në motivin e tyre, në produktivitetin e tyre, me fjallë tjera nuk janë ata të cilë duhet të jenë, saj përket të dhanjës outputeve në punën për cilën ata edhe janë të thirër për me e kry. Kur e thamë këtë, e thamë për shkak... Se unë kam edhe një përvojt më hershme rrëthmin e proceseve të privatizimit në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës, ku në atë kohë, pse nuk ishte privatizimi plot, po ishte një partneritet publiko-privat, për jim po me gjithat e di se si është ndjesia, si është atmosfera aty që shumitën e rastëve egzistan një zymëci dhe një ngadalcim i proceseve të brendshme të cilat vinë si rezultati punës e punëtorve. Kështu që unë këto e shohë që PTK-ja ka pasat të ngecën kryesore, si rezultat i këti procese, dhe të i pas parasysh këtë segment, atëherë unë kam proklamu për ditëve të para që po, do të jemi më agresiv, do të jemi më afër me konsumatorin, dhe do të jemi më afër me të gjithë të tjertë, gjithmonë duke jo bërë me dije të gjithëve, se Vala është lideri i telekomunikacionit në vend. Vala, përveç që është kompanija e parë e ofrimit të shërbimeve të telefonisë mobile, edhe tani jemi duke të transformuar gradualisht në ofrimin e shërbimeve të internetit të shpejt, po, broadbandit, me gjithat ne jemi të parë dhe jemi lidesët dhe do të ambajmë këti leadership të cilin e kemi dhe të athërbojmë sa ma shumë raport me tjerët. E thate më herët, Vala dikur ishte e para dhe vetëmja. Pase në 2007 në erdhi IPKO, aso ko e kompanjuja që tani ju e dhe heqni pësoj një rënje, si që thatë, në të hyra dhe numër të klientve, si vjetë si duket prap jeni në avantash me shërbimet reja. Realisht, si që ndronë puna me këto shërbime, ku jeni në krasje me konkurence në treg, cili është kualiteti i shërbimeve që ofronit tash? Po, është të vërtet, në raport me konkurence në jemi të partë në treg. Shtërive në, përnejmë bryshmërin në treg e kemi dikon për mbi 20% më shumë se sa konkurenca që operën. Që i bjenë sa përqen të populatës? Po, dikon jemi të 55% në të shuzullëve të telefonisë mobile janë me valen. Dhe kjo është ajo, përmëni se për me herët e mbeta bërë që ju referove vizitës në Ferizaj sot, mu kjo është ajo vizita e cila shkon me këtë agresivitetin cili ne e kemi paralajmruar me herët, ku në kam filluar vizitat në për regionit të ndryshme të vendit, sot dherët edhe në Ferizaj, ku është e knajtësime i taku të gjithë ata kolege dhe kolege aty sot, që shijet një entuziasm i madhë, shijet nga dëshmërije ljartë. Nëse cilin region që shkaj, paka shumë egzistojnë fjallë të njëta që një shumë të ndëruar që një drejtor menagjus, apo i pari një kompanis, apo i pari i PTK-s, apo i Valës, shkan dhe i vizitor, sepse si duke të kalume nuk ka pas vizitët të shpeshtë dhe të shumë dhe prej ullhezve më të lartë të PTK-s, që që i po një të ndëruar, të respektuar, qka e lune potentoj që gjithat të rritë që obojme dhije që me gjithat ata janë atë, ata janë ata të cilët janë në teren, ata janë ata të cilët i kanë kontaktin e parë me konsumatorët, e guptën, edhe ata janë
të cilë duhet edhe me zhvillu biznisin e valës, edhe çdo gjë është e mvarur prej shërbimeve dhe qasës e tyre të cilët e kanë në raport me konsumatorët. Dhe përveç kësaj qëllimi i dyti i vizitës time, që po e bëjnë në regionë, në këtë rast në Ferizaj, është që megjithatë edhe unë dua ta konfirmoj edhe për kushtimin tim të bordit drejtorëve apo të stafit të PTK-s që megjithatë ne dëshirojmë dhe duhet edhe do të jemi gjithmonë sa më afër të gjithë konsumatorëve tanë që i kemi në për regionet dhe qytetet e ndryshme të vendit tonë. Njësoj përket shërbimit të kualitetit dhe cilësisë, është edhe një raport i cili ka dalë para një dy muaj ishë nga Arkepi, nga regulatori, ku me fjallë tjera, kjo raport të valën e bën lider në cilësi dhe korekci të shërbimeve apo produkteve të cilat në ofrojmë në vend, që me fjallë tjera është një vërtetim apo të ndrejtën një vullë cila edhe e vërtetën ato se cilën... Që sigurisht edhe juve ju ndihmon shumë? Pa tjetër, sepse shkon në frymën e të cilën ne jemi duke e thënë, duke e proklamuar dhe duke e potencuar gjithmonë që ne jemi ata të cilët e kemi kualitetin më të lartë në shërbime dhe shtrirën më të mirë në veçantim me këto shërbime të fundit, ku edhe me 28 prill para sa bëbjen një... Gati 2 muaj, lancuam për shërbime apo për shfrytëzim komercial edhe 4 gënë. Pas transferit tuaj nga menaxhimi i aeroportit në shef ekzekutiv të Posës dhe Telekomit, ju patë të paralajmëruar edhe racionalizimin e brendshëm dhe rritjen e efikasitetit. Çfarë keni ndërmarrë në ristrukturim, patë të thonë atëherë? Duhet kemi parasysh, të gjitha ata që nuk e dinë se si ka funksionuar PTK-ja. Ajo ka qenë organizuar që punojmë në një strukturim organizativ që daton me vite para, ku ka qenë ndarë në dy njësi të biznisit kryesore, në një anë ka qenë Valja dhe në anën tjetër ka qenë Telekomi dhe ka qenë njësia qendrore. Edhe kur kam shkuar aty mrena, unë kur se harroj ditën e parë kur kam thirrë për shembull në një mbledhje të menaxhmentit, pasi u kam drejtuar stafit të gjithëve me një email, edhe aty në mbledhje shoh dikon rreth 25 veta të cilët kishin raporte direkte apo linja raportuese të konishin dikon rreth 25 veta. Edhe bisedë sipër filloj me fol me gjithë dhe prezantojnë gjithë secili vetveten. Edhe në një rast të shoqit, në të njëjtën vëmë, kam një drejtor të marketingut e kam edhe menaxherin e marketingut. Edhe për mua është kjo habi, se si është e mundur që të kemë edhe drejtor edhe menaxher. Edhe unë shpreha habin time, thanë, ka dalë se e ki edhe një këshilltar të marketingut dikun. Që që me fjallë tjera, kishim tre persona përgjegjës të cilët i raportonin direkt drejtorit menaxhus të PTK-s, dhe që merreshin me aktivitetet e marketingut. Ose shembulli tjetër të cilin e potencial ato shpesher kur i thrasë të këta drejtor të regional të që kemi në për regionet Kosovës, dhe kur hinë salë habitemi shumë 14. Thomë, që ka ndodhë kështu? Pse 14 vend shtatët? Nga dalë të që jemi nga 2 për se cilin region për gjedhës. Dhe normalisht pyetja ime është e me një hershme se si është e mundur 2 për gjedhës për një region dhe aty ku nuk ka vite qartë raportuese, apo ku nuk është vetëm një person i cili ka përgjegjësinë për menaxhimin apo zhvillimin aty regioni apo aty vend, aty nuk mund të ketë edhe produktivitet, nuk mund të ketë zhvillim të. Si mund të ketë edhe kolizion, mund të ketë edhe. Me fjalë tjera, aty ka pas shërbime të duplifikuara dhe të triplifikuara. Për shembull, ke departament i zhvillimit të produkteve për telekom. Kur flas për telekom, ka të bëjë me këtë pjesën e shërbimeve fikse të telefonisë fikse dhe internetit, së bashku me IPTV-n, dhe departament i zhvillimit të produkteve për telefoninë mobile për valë. Gjithashtu edhe departament i zhvillimit të produkteve në nivel qendror. Kështu që halk mas halk, zinxhir mas zinxhir, sa i përket proceseve të vendimarrjes, edhe jo rallëherë. Këto departamente njëna tjetrën duke konkuruar me shërbime. Sepse ekzistante një ndjesi që Telekomi apo Vala jo më rëndësishme se njëna tjetër. Me fjallë tjera, ma lente të përshtyme si kur tjetë një mbretnimi një dy principatët e voglët, ku se cila është e panvane, edhe normalisht me këtë filozofi edhe me këtë qasët e menaxhmentit dhe në raport me konsumator është e panvane në vazhdojsh. Edhe kjo ka qenë ajo aji signali i parë që unë kam dashtë me fillu një reformim të strukturës së brendshme, edhe pse të tëmë drejtë në fillim kur kam shku, edhe nga përvoja më hershme, edhe në këto pozitat ekzekutive të këtyre ndërmarrjeve të fuqishme, preferoha ta kesh një 100 ditë, si kurse në politikë që i thojnë, që t'ullisht që kështë analizosh se qka ka brenda, edhe pas taj të fillosh me një plan veprimi dhe t'azbatosh ato. Mirë po,
duke i vështrua, duke i pa këto fenomenet e brendshme të cilat ishin në veçanti trendin e të hyrave i cili ishte në 3 vitet e kaluar dhe i cili ishte në vazhdimsi në këta 2 muajt e këtij viti, e pashin nuk ka kohë të pritet 100 ditë, po duhet më njëherë të futet në aksion. Edhe dikon në fillova punën me fund të shkurtit, në prill bordi mi ratoi propozimin tim për strukturën e reorganizative dhe nga dikun rreth 25-6 veta cilësit ishin që raportonin direkt tek on, e punuan në strukturën e 8 veta apo 9 veta që raportonin direkt tek drejtori menaxhues dhe eliminova apo jemi në fazën finale të funksionalizimit të strukturës ku të gjitha shërbimet apo departamentet e duplifikuara apo të triplifikuara janë eliminuar dhe sot PTK-ja për shembull ka një departament marketingu, nuk i ka më 3, ka një departament financave, por ka dhe një departament të zhvillimit të produkteve. Dy njësit e biznisit, si Telekom, që funksionon të i pavarën dhe valjën e pavarën, i kam eliminu. Janë të unifikuar. Janë të eliminuar asë njësit e biznisit. Ana teknike, për shembull, është e bashkuar dhe është unifikuar si një departament teknik, dhe të gjitha njësi tjera të cilat kanë pas bujnë me këto shërbimet për cilëse, si me shqitje, si me marketing, si me financa, po ligjore, burime njërzore, jenë shpërdojnë për departamentet për katëse që ishin në funksion të maherëshëm si njësi qëndrore atje. Kështu që me fjallë tjera, unë e besoj që struktura organizative së dhe për të kësë është një strukturë që neve ne mundëson me funksionu më letë, më shpetë, të jemi më produktiv. Janë ndryshime që ndosha nuk shihen për si ashti, po për mrena reakcion shumë e punë. Po vrejhen, mi po dashtë të dalë aty që jënë ndryshime të cilat po mundësojnë që procesin e vendimarës me thjeshtu jashtë zakone shumë, e kam bo më të shpetë, i cili procesi vendimarës po sjell lancimin më të shpetë të produkteve në treg, të cilat produkte po i dedikohen konsumatorve dhe po janë për ta. Kështu që feedback-u mrapa, po është jashtë zakonisht pozitiv në ndryshimet të cilat ne i kemi bërë në këta 2-3 mujtë e fundit. Pra, tash në aspektin e përmendëm shumë shpesh këtë punën e privatizimit, cila strategia qeverisë? A do të ndodhë, apo është shtysi proces, nuk do të ndodhë fare? Ja, shë që, po mrej me gjithat për vendimi për hyrin apo mos hyrin në procesin e privatizimit është vendim politikë cilin duhet me marrë qeveria e vendit tonë. Po qëse une këtu kam mendim personal, si person me përvojë edhe më herët në ndërmarë publike si aeroportit, tani edhe në PTK, edhe opinion jemi për i përgjithshëm është që PTK-ja duhet të privatizuat. Po, në që ose në pytë për kohën, prapë thamë që PTK-ja nuk duhet të filloj procesin e privatizimit para fillimit të vitit 2017. Pse e thamë këtë? E thamë këtë se PTK-ja duhet të privatizohet kur të. Kur të anal me trendin e cili ka qenë rëmës, po. Kemi signalet e para, jashtëzakonisht të mira dhe premtuese që neve nga garantojnë që do e anal me këtë trend. Viti i arshëm duhet me fillu gradualisht për me ungri. Sigurisht, ndështë edhe tregu ndërkomtarët të përmirësohet pak se koha kur ishte shumë, koha e keqa. Me siguri dhe kjo ka efekt dhe në vitin e arshëm, unë e besoj që do të fillojmë të ngritemi me të hyra, pa dyshim që sot një vit do të jemi më mirë se që jemi sot me të hyra, dhe pasi të konsolidohemi, se bashku me modernizimin që kemi bërë dhe jemi duke e bërë në vazhdimësi saj përket teknologjis me 4G dhe avancimet tjera, atër tek dikon në fillim të 2017 është mirë që të fillohet procesi privatizimit, sepse trendi është ngritës i PTK-s dhe normalisht qmimi është më ndryshe se sa të futeshemi në privatizim tani apo pas një viti. Po, mbi gjitha, strategia e gjithë mbashme, përgjithme, duhet të privatizohet. Sepse praktika të regon. Është filozofia ju e pra të investojmë relativisht pak që të kemi qmim shumë matë mirë dikur? Po, është që pak shumë flasëm për 10 miliona euro, cila duhet të investohet, sepse është e domosdoshme të investohet. Po, që se investohet, atëherë do të vje një kohë që konkurencët do ikë shumë, të gjithë ata që jënë me neve do kaluj në konkurencë, dhe ne nuk do të kemi klientë, mungese e klientëve, mungese dhe të hyrave, mungese pagesave të punëtorve dhe mungese obligimeve tjera të cilat vinë së rezultati i biznisit, dhe me fjallë tjera, gjithë tjodhe në media që e një kur nuk e i likuiditet, mund qëkosh edhe në bankrotim shumë shumë. A shumë shumë. Dikur, posa dhe telekomën Feriza ishe në të qarkullim 10 milionës dhe shumë institucionet dhe kompani përdonin produktet e juaja, prefiksi 044, disi u pa bësi simbol komptar i Kosovës, e ndër në popullë e këzistonë shpërhia i doli valja 900.
pa marë parasysh për cilin operator është fjalla, a jeni në rrugë të drejtë për ta rikthyer atë imazh? Së pari të thëmë drejtën, dhe nëse e kumë bashkangjit për të kësë kumë kuptu pëse valja 900. Edhe aty dikush për inxinjera, dhe se me të vëtë kemi inxinjera e zakon një shumë të mirë aty. Edhe në pyqën të ime, se pëse valja 900, thamë përshka këtë brezit frekuensor 900, për ata që a qenë edhe shumë e thjesht valja 900 edhe ka qenë shumë teknikë ajo, a kumëtan. Mi po me gjithat, me sa e di, kjo ka karakter politik kjo qashtje e kodit kombëtar të thirjeve. Janë bisedimet e cilat që duke vazhduar në mes të qeverisë sonë dhe qeverisë e Sërbisë, dhe në besoj që varsish për këtyre bisedimeve atje, do të kemi edhe rezultat sa i përket kodit kombëtar. Edhe pse në basë informatave që unë që kam, edhe në basë deklaratave publike të koordinatorës, ministrës që merët që koordinon dialogën në mes të nesh dhe palës sërbe, është punë shije që është një progres në këtë fush. Duke qenë se ferizajset janë konsumatorë të mëdhenj, të mirë, besnik, a keni bërë plane për përkrahje të projekteve të qytetarëve, artistëve, mediave, shoqërisë civile në përgjithësi që slogani Vala është e Kosovës të përjetohet në tërësi si e tillë? Vala është e Kosovës është një slogan i cili ka dikon e 7-8 vitën, që të bëjë dikon e 2006-2007, e cila ka dalë si e Kosovës për shkak sepse hyri operatori tjetër në treg, dhe operator konsiderohi si i huaj. Edhe dulë kjo slogan i Vala është e Kosovës. Në anën tjetër, këto lëvizit dhe fundit të regojnë që fundit klientin shpesher është të shku nga jo që për aqë Kosovë është një produkt ma i lirë, nuk e ka nga shumë problema, është i Kosovës apo nuk është i Kosovës. E të e pasë parasysh të gjana, unë me stafin teme e kemë bërë me një hap pak ma tutje, ku përves të që Vala është e Kosovës, na kemë shku me elaborimin e këti slogane që Vala është e imja. Sepse Vala është e gjithse cilje qytetari cilje e të në vendin tonë. Që gjithse cilje qytetar i vendin tonë do të mishrohet me Valin, sepse është operatori i parë dhe Vala është prap e jona, edhe na jemi ata të cilët jemi të Valës. Edhe shtu që këtë sloganin Vala është e Kosovës kemi filluar gradualisht edhe punoj tani edhe këto reklamat publicitetet cilat jemi duke i bo, do të ashini shprejnë Vala ime më shumë se sa që është Vala e Kosovës. Në këtë frymë të sloganit si Vala ime, është një api përkushtimeve të mija personale në angazhimin më të madh të pjesëmarës në përkrahjen e projekteve në komunitet, që i bjek kjo bashkë këta video që i referohani për krahjes të iniciativave të ndryshme të cilat vjen nga artistët, apo nga qytetarë të ndryshëm, apo kuptëm ku para një 3 jave ishëm njeri prej pjesëmarrësve kryesor apo përkrahësve kryesor në këtë projekt në gjithë bashkën kombëtar që ishte të pastrojmë Kosovën. Kështu që me fjalë tjera, ideja është që një pjesë të mjeteve të cilat ne i grumbullojmë prej qytetarëve, atë t'ja kthejmë qytetarëve, edhe pse ne e kthejmë një pjesë jashtëzakonisht madhe në emër të dividendës të cilat shkon në qeverinë e Kosovës dhe ata përmes shërbimeve tjera punoj publike e kthejmë tek qytetarët. Po do të jemi aktiv shumë, qoftë në Ferizaj, qoftë në regjione tjera. Krahas kësaj, në prag të pushimeve verore keni dalë me oferta kreative, vërtet kreative për pushime në Bregdet. A mund të jepni pak detaje? Si erdhi kjo? Çfarë marrëveshje bot? Çfarë çmime po ofron? Tom drejtën, kjo është një shqiptar. Të nisemi këtu. Për herë të parë Vale ka një drejtor i cili nuk është inxhinier me profesion, e kupton. Është për shembull një ekonomist, është hera e parë që është një ekonomist në krye të Valës, për ekonomist me fokus me specializim në menaxhment. Dhe në Valë kom pa që biznisi ka qenë në funksion të inxinjerisë, por dheri sa unë kam vlerësuar edhe të gjithë, tani po vlerësojmë që inxinjerizmi duhet të jetë në funksion të zhvillimit të biznisit. Edhe, ne po kemi shumë problem në thymin e perceptimit tek populata që Valë është shumë e shtrejtë. Që realisht ne jemi më të lirët si operator në vend. Edhe të pas parasysh që sezoni veror po vije, ka qenë ndikon marsin në që se zgaboj, ku kom dalë me idejnë që të bëjmë diçka veçanti me Shqipërinë, me Bregdetin Shqiptar. Pse? Sepse shumica e Kosovarëve shkojnë në Bregdetin Shqiptar, dhe arsyeja e dytë ishte që ndërlidhët me kodën shtetëror të telefonisë, me 377-in, me Monakon, i cili për shembull për 15 vite ka qenë i pa imagjinushëm që ne të zhvillojmë diçka të tila po dhvi me oferta atraktive për konsumator, për shkak se i gjithë trafiku
që ndodhë në valë shkanë për mes Monakot, që gjithë të tjere shkanë në Monakot dhe këta jetë mrapa në Kosovë, ideja ishte që ta testojnë në pak Monakon se a do të na përkra apo nuk do të na përkra, neve me këto iniciativat të cilat ne kemi që ne amundson për me dalë me çmimet lira. Kështu që unë kërkova nga ta për shembull fillimisht që ata të jekin dorë nga shfrytëzimi i kodit, po ne nga monitorimi i kodit tërësisht, që të letë na amundsojnë neve që trafiku të vijë direkt Prishtinë me Tiranë apo Kosovë me Shqipërinë. Ku si ide ju pëlqej fillimisht? Po, normalisht ata është kështetror, nuk mund të hyjmë apo me hjekdor nga kodi sepse kemë problem me principatën, nuk është vendim menagerial, po qka, na do t'ju përkrahmi juve me çmimet e romingun ndërkombëtar për marveshët cilat i bën ju me Shqipërinë. Edhe ne fillum me Shqipërinë, s'pari me operatorin Eagle Mobile atje, jemi bisedime me Amazon dhe me Vodafonin, dhe është Monaco Telekomi që neve ne mundsoj ofertat e cilat ne i kemi fut në treg dhe i kemi lancu në treg, me dalë oferta aq të lira, aq atraktive, ku për shembull me 8.99 euro, është një ofertë e cila ty ta mundson me fol 60 minuta, ta mundson 500 SMS dhe ti mundson 4 GB internet të rrjetë çfarë ka. Bregdet atje, tre numër. Me fjalë tjera i bie që apo nëse e krahasojmë me çmimet normale dhe reale që kanë qenë në treg, që dikon 60 minuta vetëm folje, është dikon rrëdhë 48 euro si qikullon. Kështu që na flasën për 9 euro dhe jënë ofertat të cilat jënë mjetë pitjar zakonin shumë dhe pardje kisha shënimet e para në basë shënimet të cilat të regojnë volumin e trafiku cilin e kemi me Shqipëri, është dikon për rrëdhë 100 por dikon rreth 110% më tepër e njëjta periudhë si vetë krasim me 2014. Dhe dikon rreth 143% më tepër e shfrytëzimit të datave apo shfrytëzimit të internetit me periudhën e kaluar. Kështu që kjo lënë me kuptu që kjo është diçka që konsumatorët kanë dashur me sukses. Me sukses dhe përveç se që ne presim të arktojmë një pjesë të hyrave, megjithatë efekti marketingu dhe PR-i ka qenë më i fuqishëm shumë se sa kjo pjesa tjetër që lënë kemi bërë. Televizionet e Kosovës, nacionalet, regionalet, lokalet dhe postat telekomi, përveç piktakimit në marketing dhe relacione me publik apo në emisione, e kanë edhe një piktakim të rëndësishëm si vjetë, digitalizimin e transmitimit televiziv në Kosovë. A keni bërë fara planesh në këtë drejtim, ku që ndronë telekomi në këtë fush? Kam bisedu me kolegët e mi në zyrë, dhe për momentin nuk kem fillu diçka të merim me seriozisht sa i përket këti projektit. Duket që edhe koha është në favor të unë, sepse formatat e fundit të regojnë që këj projekt poshtyhet edhe për një kohë të caktume. Me fjallë tjera, kem fillu me urimar edhe njëherë me digitalizim dhe varsisht për e rastit biznesor të cilin do të kemi dhe do të nga prezentohet për ekspertve mrena apo specializve mrena, atërë do të vendosëm që a do të shkojmë tutje apo nuk do të shkojmë tutje. Për momentin nuk kemi të umarë me këtë drejtë. Pak a shumë 4G edhe në talmën 5G veç është bërë forës dominuse edhe në këtë aspekt, apo? Ashtu, ashtu. Më shkrijuar një impresion, do shta nuk jam i vetëmi se ka një disproporcionalitet në mes të zhvillimit e teknologjisë informative që kemi në dispozicion këtu në Kosovë, krasuar me zhvillimin ekonomik të Kosovës gjithëmbashëm edhe të edukimit dhe aftësimit të gjeneratave të reja. Apo përdorim internetin dhe teknologjinë ashtu si duhet dhe aqë sa duhet në funksion të zhvillimit të vendit dhe tonë në rrugën kah familia e popujve evropian. Cila është porosia ju i për trinjt? Porosia janë për trinjt është spari që mos shkojnë gjithë apo mos tentojnë gjithë që të bëhen ekonomista dhe jurista. Kjo është një apri, une që e bjërsej që është një apri qashtë edhe më esenciali në vendin tonë, përshkak se pjesa e madhe dhe rinore e kanë interesimin të shkojnë të regjistrohen në fakultetin e ekonomikut apo të jurikut, të juridicis, përshkak që të bëhen ekonomista apo menager, apo bankier, apo financier, apo edhe jurista në të armën. Mi po të fillojnë të orientohen në këto profesionet që janë më shumë më praktike, që janë më shumë që të ofrojnë drejt zhvillimit të informacionit apo teknologjisë informative, sepse në tani edhe kemi iniciativa në nivel ministror prej Ministrit të Zhvillimit Ekonomik, ku ka dalë me krimin edhe të fundi zhvillimor për teknologji informative, sepse besohet që mosha rinore e jona, të i pas parasysh edhe aftësit e dëshmume dhe rritani, saj përket absorbimit të shpejt,
o në të foljur të gjuhëve të huja, o në absorbimin e shpejt të zhvillimeve të ndryshme teknike, teknologjike dhe nga dyshmërinë e tyre të punojnë në këtë drejtim. Ose shkruajnë software. Ashtu po, të orientohen në zhvillimin e tyre profesional në këto fusha ku mund të shihet një potencial jashtëzakonisht i fuqishëm për zhvillimin ekonomik të vend dhe krijimin e vendeve të reja të punës që ku të gjithë këta tri do të mund të që eksportohet jashtë, eksporti i dijes po prej Kosovës. Na kemi për shembull gjithë punoj kuda që lexon diçka sa i përket eksportimit të dijes, dalim te indian për shembull që janë për eksportuese më të mëdha të dijes për shkak të ose njëri Irland apo ose për shkak të aftësive të tyre teknike të cilat ata i kanë absorbuar me sistemin e tyre edukativ në fushën e teknologjisë informative. Kështu që prej Indisë apo Irlandës apo Pakistanit ndoshta kryen punë e shumta të cilat janë të domosdoshme apo përkraja ndryshme teknike qoftë në Amerikë, qoftë në Australi apo qoftë edhe në Londër e Tokyo diku. Sëti Mustafa, ishte e kënaqësit, ju kemi këtu në studio, edhe nëse keni ndonjë porosi për klientët e juaj, për Ferizajin, për Ferizajësit qytetarët. Kënaqësia është e imja në këtë rast, ju marrë me shumë qefësit, edhe porosia ime është që të gjithë qytetarët e Ferizajit të jenë të vetëdijshëm që PTK-ja ka 2300 punëtorë, prej zhvillimit të PTK-s dhe rritjes e performancës e PTK-s, në varën direkt këta 2300 punëtor dhe këta 2300 punëtor kam familjar dhe minimum flasëm dikon për rrëth 10.000-15.000 banuës të vendit ton dhe tjenë të bindun që Vala si Val është lider në ofrimin e shërbimeve të telefonisë mobile në vend dhe të jenë këta konsumatorët që potencialisht sot nuk jenë në shërbimin tonë e shudzime në shërbimeve tona që nga sët, apo që nga dje, duhet të kaloj në valë. Kjo është porosia ime, sepse nuk do t'i shgënjejmë. Ju faleminderit për pjesëmarrje në këtë intervistë dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit shumë. Televizionin e nderuar, në kuadër të interviste speciale, me neve ishte shefi ekzekutiv i Postës dhe Telekomit të Kosovës, zoti Agro Mustafa. Ju faleminderit për vëmendjen.